Dhe me thonë që të jetu, Bekim. Prej muajt jam të jetu që të. Aha. Jam unë... Prej muajt? Po, prej muajt. E kom veteran, apo? Po, që e kam edhe këtu, të më konë pjestari u që kësë që të shatin peqan. Më një mundi kështë që të kopatil me banjë. As banjës ki, ja? Po, edhe banjës kam. Ku po pastrush? Ba, po mund të qaj ka herë për shkëti që glavi një herë në vëdit. Shëtë gjëna me po, kozëve në shpijat ka 3 kohë e asë njëri se kohë. Përshëndetje dashur shikues të Zarë Femërgjimtarit, jemi në qytetin e Sarikës. Kemi ardhur me e vizitu një ish veteran të luftës të ushtrisë-shqiptare të Kosovës, që jeton këtu mbrapa meje, po shkojnë na pjau nderën, nga ajo që më është lajmëruar është se jeton në këtë shtëpi, mirë po nga pamundësia për me e mobilu edhe gjërat e tjera me rregullu, kemi ardhur ne m'ia bëni vizitë. E mandej jo me ratu me emër të Zotit. Tash na përshkujnë edhe pjatë gjëna hallet hale. Mirëmëngjes. Qyshi? A je mirë? Qa po banë? Se, mirë. Qysh për kalen? Po, dyqysh. Kemi dalë me të vizitu pak. A, fa, mirë. Qysh e ki jenë? Bekim Kadrija. Bekim Kadrija. Po, përbora mbi emrin Kadrija, po, këm nërshu gërbeti ma impunoj. Apo, gërbeti e kona? Po, jam. Uj e konë? Jam konë 2008-2009 në Gjermani, ka. Në punu, ka. Sa vjet e ki Bekim? Tash 48. 48. Po, kom një jetë mirë, se jam lidhë me një Suedeze, 2012-2013, ma shkojt në Suedi me to. Po, a kishë? 2 fëmijë ka me to. 2 fëmijë. Po, tash fëmija kanë met me to. Mua në 2022 më kanë përzonë pe atje që pe Suedijes, njërë pa drejtë, se ishë luja ka full atje në migracion tinza, mas shpinës, ata i kanë marrë për bazë ato fjallët e sajna, tani edhe ndodhe një incident mes meja sajna, edhe mua nuk më dhanë mundësin. Beka të në lisë e poshtë që e kom veteran, apo? Po, që e kam edhe këtu, të më konë pjestari u që kësë që të shatin peqan. Shatin peqan. Shëllinimin e kom pasë Gullinovi, që peqani me vetë, kejtë e din për kontributin tanë. Zotë i shpërblet për zë kontribut që ka. Që është kom pas me arë punat e që tu me u thirë juve, me thirë dikan. Dhe me thonë që të jetu, Bekim. Prej muajt jam të jetu që të. Jam unë... Prej muajt? Po, prej muajt. Ku je konë ma heret? Ma heret që atë në shpim vlajt kom jetu. Po, ndodhe jemi mas ma vesh, edhe aji shkën gërbet, anë u deshtë me nërë që tu mos me pengu atë në shpit vetë. E kështë ta ka njësë këtë shpi kështë? Bo, kjo shpi o me kontribut e shpije që kena posë atje, në Shiro, ato kanë shite të një kanë maru këto. Mosë në ka vetë kërkush, e kanë bo pa këtë moha e kanë bo, se sëtë për sëtë shpija plët ki që të të moja, po e njerët në ki. E une me basë mu se kësha bo që ka shtë moha. E ta që më ka me bo arone me bo që mërë, me bo shta ka mundësi, po. Me mundësit e mija, jam munun, po, s'me rukë ma shumë. Të më thonë prej mojti të nëjtë, apo ki fëtët natën? Pak po, se e ka njëse dhe koma ati shta, po më të burë. Unë me thonë drejtë një më konë edhe një plagosën të luftës, po nuk e kumë të klaru. Se një përhaji hoxha i Grekotit, kërëvaron të shmuar. Na e konë që të pjesën të lushë, luftime të arë, e konë prapa vijat e zi policisë të arë, ato të shërëgë të konë të këshkut. Granata, të rjek ato, edhe i shranun, prash, që ka dhonë shpirë, e to hinë në rovë, kur hinë në rovë, e rovë me thonë se së konë në rovë hecë, veç e kena improvizu si rovë, që bike granata të kokon guri borë, cëpë më bajke, po si shkon kësme. E kër e minja të në rovë, e kom po që në shka në zetë, po më bje komë madhe, kërë që i kanë 12.000 bashki, edhe në pjerë gjakosë. Po se më të kërë. A jetë e marrë këtë rrugën e veteranit? Po, e marrë 204 pasashë. Po në kanë shkaktu dëmë ta me këtë varligje, se në kanë diskriminu. Se për invalide kanë bo ajë me posdejt me punu, edhe me mua këtë pak në zhune. Për veterana, ki drejt me punu, pas ki drejt me mua. Se, ma mija mas në kështë në dhonë heqë. Edhe që atonë.
Bek na ke thirr neve se po ki qef dikush me dalë me ndihmu pak në renovim shtëpisa, po. Po më ndihmu dikush që të kompatibil me banjë. As banjë s'ki, a? Po, edhe banjë s'kam edhe kanalizimin. Rrym as rrym s'ka. Jo, i kom shtin që të varcevat, e kom pas pagu një shokit pjestarëve që kës. Këtë partë ai ka pas me instalu këtu. Okej. Po s'po ka mundësi. Me punu njerë që të po duhet mu pastru. Po. Jem të punu me një farë Ku po pastruosh? Ha? Ku po pastruosh? Baba, që po mund të qaj ka herë për shkëti që vlavi një herë në 10 ditë po duhet pastru. Ka zep që e po të runa shpesh herë edhe me dalë edhe në Evropë, me dalë të në Italia, ndiko, po kështë me gjithë punë, po në zezës po të move në tash. Edhe në ka puna që shumë keqë, edhe herë atje shumë keqë. Po, zotët një më bek. Tash unë e shprej që e me konë martë e dera i huj, nuk është e letë me donë televizore, si sene, po të kuptoj. Ma mirë është me lypë, se shqyqër Zotë i ka dhonë të nga mundësit, si popullë, ne ka dhonë mundësit, me pas dhja ku me tërkit. Po. Se jo një moni dikoni, Zotë ju një moni ju, që do të me një muni një tjetit se vëlloj, na për që ditën e sotit këna leftu më konë, të tonë të këna qenë. Edhe që Kosova jonë, më konë Amerika vogël, që të shme gjatë luftës, koma bo. Po, fatkesisht, ka do e kona da njerë shpijat e mija, po shpijat totë. Kja në komplit. Zotit të më Ja kena bërë. Që të ekip prej mërgjimtarëve. Familjes. Edhe atja e pëm numrin e telefonit njerëzve, edhe në qolla ta një del dikush edhe ta banë. Jepja se person që dojnë... A e den për menç? Numrin tanë? Po, 045, 160, 280. Okej. Se ka njerëz të mirë. Se shqyqër Zoti kalon edhe njerëz të mirë. Po. Na shqiptarët jena njerëz të mirë. Po, me emër Zotit ka me dalë dikush me ta kryt pak të një dhumë, salonin edhe banjen me pas. Po, qëto. Se ke shpija dy katë, se mbas e ti jetën vetë. Valoj, më për veti me më pas ngu mua, se kësha bon që kësë. Po. Se puna që pa njerëz. Po. Se do gjëna me po Kosovën, shpijat ka 3 kogje, e asë njeri se ko. Shpija njeri, për pare kanë thonë, kërë mjetë shpija thot, po kone shkret. Tash e shkret me njerëz, gjohë, kjo, një ngreka se, kena lëftu për me pasin, knarsin këtë jetë, dëshmuar, invalida. Bek, Zotë shpërlit për kontributin që ke dhonë. Pa mirë. Njerëz dashur njoftaj me ndihmu këtë veteran të luftës, është ish pjesëtar i Shoqërisë Kombëtare të Kosovës. Do të thonë këtë çka është nevoja e tij është me pas një dhomë ku me flajt, një sallon edhe një banjo. E po shpresoj që ju keni më largu shumë shpejt ose tek ne tek shoqata ose edhe te numri i bekimit. Na dhoshim të kena prush tash të sillim. Na ju përshëndesim e inshallah veshimi për mirë e për hajre.